Shtyrja e 100 seancave radhazi për grabitjen e parë të miliona eurove në aeroportin e Rinesit ka sjellë reagimin e familjarëve të Aleksandër Muratajt. Beshurtja e tij Ira Leshi ka deklaruar pas seancës se i shoqi mbahet padrejtisht në burg ndërsa kërkon nga gjykata apelit të jap drejtësi. Ndaj un kam një kërkesë, do i lutesha shumë gjykatës së apelit të më ndihmonte, të shikonte çështjen, të më ndihmoi, të shikojnë ato dosje, të vërtetojnë pafajsinë e burrit tim. Kërkoj vetëm drejtësinë. Gruaja e Muratajt publikoi edhe audion e prokurorit dhe të penduarit që sipas tij nuk e kanë përmendur emrin e tij në grabitje. Ajo ka kërcënuar se do të vetkrijohet së bashku me vajzën nëse nuk do të gjejë drejtësi. Nëse nuk më vetë drejtësia, vetëm mundësi që më kam betur, është që unë me vajzën ti me vërtet vetkrijohemi se nuk kam rrugë zidhje tjetër, nuk mundem do të përbaloj, jam me vetëmje. Aleksandër Murataj është vllai i Admir Murataj, i cili i mbeti i vrarë gjatë shkëmbimit të zjarrit me polici në grabitjen e 3.2 milion eurove në autoblindën e një banke të nivelit të dytë në rrugën e Rinasit. Aleksandër Murataj është dënuar me 24 vite burg nga shkalla e parë, ndërsa dosja ndodhet në apel.